Pas fotografisë, do kësha thënë shumë artistike të Erik Vignes, e kam në studio. Shpresoj shumë që ti e digjon mirë për kthyesen blertë në përkthim simultan, po? Oui, un petit peu plus fort. Ok, pak më fort. Je ne parle pas français. Non, je ne parle pas albanais. Në këtë vend në televizion vetëm një njeri e flet ashtu siç duhet. Ai nuk është këtu. Mirë. Nuk mund të mos ta bëj politike pyetjen e parë. Je me doutais un peu que vous alliez Kisha poser pak cette question. idenë që do më bënit këtë pyetje, dyshoja. Sot vendoset jo vetëm fati i Francës në një kuptim, por vendoset fati i Europës. Një artist i teatrit dhe i filmit me përkufizim duhet jetë natyrë liberale. Në këtë sens, ndoshta ai sheh Manuel Macron më me dashuri se sa Marine Le Pen, apo ti je pjesëtar i një familje ultra aristokratike të djathtë dhe Marine Le Pen të duket okej. Non, pas vraiment. Jo, nuk është kështu. En fait, il n'y a pas vraiment Në le choix. fakt, nuk kemi mundësi të zgjedhim mes ekstremit të djathtë dhe kemi kandidatin e ekstremit të djathtë dhe kandidatin i cili është i ri, është 39 vjeç dhe me siguri ka për të qenë presidenti i Republikës. Si qytetar francez, Erik, në Paris ose në qytetin tuaj ku ju operoni, ku veproni dhe bëni art, si qytetar francez, si një qytetar francez, ka një dramë sot personale të një qytetari francez me elementet të caktuara të pasgjidhura, si për shembull marrëdhënia me francezët me origjinë nga Magrebi, për shembull, këto historitë e terrorizmit, po i ikën sharmi i përjetshëm Francës, apo Franca do ta fitojë betejën? La France, elle va gagner cette Franca do ta bataille. fitojë betejën e saj. Mendoj që po fillojmë një histori të re franceze, një faqe e re që do të hapet. Kemi kaluar një krizë shumë të rëndësishme dhe kjo kriza ishte sparje ekonomike. Kur nuk ka para në një vend, kjo mund të prodhoj pabarazi dhe këto pabarazi janë në fakt më shumë sociale se sa etnike ose të diçka e tjetër. Mirë, do t'ja lëm Francës Manuel Macronit, të shohim se si do ta drejtojë ai, dhe i urojmë gjithë të mirat, duke kuptuar që jeta e Europës është e lidhur me shtetin e lavdishëm francez, ja ku e kemi dhe presidentin e ardhshëm, pak në kështu thuhet në këtë moment që flasim. Ndërkohë, si artist, si regjisor sidomos, si regjisor i rëndësishëm i teatrit francez, jeta të kaquar në bazë të guximit tënd, kam përshtypjen, në disa vende atipike. Fjala vjen e largëta Korea e Jugut, ose e ndryshmja Shqipëria. Mos të ka ndenjur ty gjaketa e Francës pak e vogël dhe ke dashur ta zgjerosh? Non, je voulais en fait Doja në fakt confronter la culture française. të ballafaqoja kulturën franceze me repertorin klasik dhe bashkëkohor me kultura të tjera. Dhe pra u solla si një ambasador francez. Ça a produit des rencontres Kjo shkaktoi takime të rëndësishme, kam qenë duke dhënë shfaqjen përgjithësi fisnik në Kore, pastaj pati një seri takimesh. dont le rendez-vous très important avec l'Albanie. Siç është takimi shumë i rëndësishëm me Shqipërinë, që po ndodh tani. Ne e dim që dashur pa dashur, për mirë o për keq, i bëjmë përshtypje atyre që na vinë në vend. Përpara 10 vjetësh, ju keni vënë në skenë një dramë të mrekullueshme, Beberin e Seviljes, e cila është konsideruar jo vetëm një triumf në atë kohë, po dhe pikë referenciale për regjisorët që vënë drama o, si më thënë, shfaqje në teatr. Por ndërkohë, kam përshtypjen atë kohë, keni punuar pa ditur, siç që dhe sot, që dini vetëm mirë mbrëma fjalën shqipe. Si është të punosh me disa aktorë të cilët nuk të kuptojnë gjuhën, ose të paktën ju nuk e kuptoni gjuhën e tyre? Pse teatri nga të pamundur e bën të mundur regjinë dhe vendosjen e skenës? Oui. Je pense que le théâtre, c'est Që un art teatri universel. është një art universal. C'est-à-dire qu'il y a un Do langage me du thënë ka théâtre një qui est un gjuhë langage të qu'on teatrit retrouve që dans tous është les një pays, gjuhë që e gjejmë në të gjithë en vendet, dehors de la connaissance pavarësisht të particulière de la langue. njohurive të gjuhës.
Në atë kohë ka bërë përshtypje roli kryesor Liza Giovanni ose Trebicka, i cili të dy aktorët janë të dashur, po Trebickën ne kemi dashur shumë. Keni mundur ju ta kuptoni që Trebicka ishte një aktor i përmasave të rëndësishme, pavarësisht se i përkiste Shqipërisë dhe jo Italisë, Francës ose Anglisë? Oui, je l'ai compris. Po, e kam kuptuar, sepse ishte një aktor shumë i madh, e kuptova që ishte një aktor, e kuptova kur punoja me të, e kuptova në skenë. Aty takova dhe Luisa Giovannin me atë rast, dhe vendosa që të bëja pjesën Lucrezia Borgia për Luisa Giovannin. Dhe në fakt, ju keni mbritur në Shqipëri tani, sot nuk po votoni në Francë, jeni këtu për të punuar, dhe Lucrezia Borgia, një vepër në prozë e shkruar nga Hugo, të cilën mosha ime e njeh shumë mirë, sepse kemi studiuar në shkollë, e konsideruar një prozë e destinuar, një teatri destinuar për popullin, ju po e sillni bashkë në vendin e dur. Aq më tepër që nuk e di pse, për një arsye të pa identifikuar, Borgia gjithmonë i kanë çuditur dhe mrekulluar shqiptarët. Çfarë prisni ju të ndodhë këtë herë? Pra Erik Vigne, hera e dytë, tani më Lucrezia Borgia, Victor Hugo, Shqipëria kjo që është? Çfarë? Déjà, je voulais remercier... Dua të falenderoj Ervin Çulin, që më ftoi. Komplimente për shqiptimin e emrit. Merci, mais je suis très content vraiment de... Faleminderit, jam shumë i kënaqur që u ktheva të punoj këtu. Për mua ka qenë një shok emocional shumë i fortë. Takova një kulturë që nuk e njihja, u frymëzova shumë, veçanërisht nga fotografitë e Marubit për shembull, nga e gjithë kultura shqiptare që munda të zbuloj. Për mua shqiptarët janë njerëz që kanë një mirësi në shpirt. Dhe falë shqiptarve kam mundur të filloj të punoj në Indi, sepse na ftuan në një festival teatri në Delhi, në para disa vitesh, dhe duke filluar në ky moment punova në Indi. Për shqiptarët ishin ambasadorët e punës sime në Indi. Për mua është një seri e gjatë takimesh dhe punësh artistike, të cilat filluan pikërisht nga takimi me shqiptarët. Gjatë kohës që ju... Alors, pour revenir à votre question. Për t'ju kthyer pyetjes tuaj, pse Lucrezia Borgia? Lucrezia Borgia është një pjesë shumë e rëndësishme e Victor Hugo. Është një pjesë politike. Është një pjesë mbi dashurinë, por është një pjesë politike. Është historia e një gruaje, e cila bën pjesë të një familje të korruptuar, familja e Borgjeve, familja e papës, familja e ngjarjeve me incest. Ajo ka pasur një fëmijë me një nga vëllezërit e saj. Ky djalë quhet Gennaro, është 20 vjeç kur ndodhin ngjarjet. Dhe ajo i gjen për herë të parë pas 20 vjetësh, e takon pas 20 vjetësh. Kjo grua, kjo Lucrezia Borgia, beson që dashuria e nënës do t'i lajë të gjithë korrupsionin, të gjithë të këqijat, të gjithë gjërat e këqija që familja e saj ka shkaktuar gjatë gjithë atyre viteve, sepse Borgiat ishin dhe tiran politik. Shumë të rëndësishëm në Italinë në shekullit 15. Pra është ky besim i çuditshëm ku besoj dhe unë, pra mendoj që dashuria, besoj që dashuria është një ndjenjë e aftë të hap perspektivat të ardhmes. Pra mendoj që mund të shpëtohet diçka nëpërmjet dashurisë. Ju e keni përcaktuar kush është Lucrezia Borgia? Kush është personazhi kryesor? Le personnage principal, c'est Personazhi kryesor është Lucrezia Borgia. Shqiptarja Lucrezia Borgia. Është përcaktuar? Non, au départ, elle est italienne, mais bon... Në fillim është, do më thënë, është italiane, është francese. E kisha fjalën aktoria kryesore. Et moi, je voulais donner à Unë doja Luisa... t'ja jepja Luizës, të cilën e takova në vitin 2007, doja t'jepja një rol shumë të madh. Një rol shumë të madh tragjik. Mendova për këtë pjesë, për atë. E mendova këtë pjesë për atë. Kjo është një gjë e rrallë, Monsieur Vigne,
në sensin që shikoni çfarë fati aktorial të rëndësishëm ka zonja Giovanni, vjen regjisori francez për t'i dhuruar në mënyrë precize një rol të madh si Lucrezia Borgia. Kjo duhet gjallë shumë pritshmëri të madhe në publik, do jetë një nga shpresoj rolet e mëdha të saj në skenë të teatrit. Je l'espère, shpresoj edhe unë. Më pëlqen shumë Luisa Giovanni, më pëlqen si aktore, është një njeri që do më thënë kisha dëshirë t'ja jepja këtë rol, kisha dëshirë të punoja me të, është nga rolet më të mëdhenj të repertorit klasik, pra ka shumë pak role grash ka që të rëndësishëm se ky, është Medea, pra është një rol me shumë anë, kalon në shumë etapa, pra besoj që ka për të qenë diçka që shqiptarët do t'i kënaqë shumë, do t'jenë shumë të kënaqur që ta shohin Luisa Giovanni duke interpretuar Lucrezia Borgian. Një pyetje tjetër për të shkuar më pas tek pyetja e fundit midis nesh, mua më bëri shumë përshtypje, ju i kishit kërkuar producentit o drejtorit që të bënit vetëm një intervist në Tiranë. Asnjë dalje tjetër dhe asnjë diskutim tjetër në televizion. Pse? Ua. Se mendoj që kisha dëshirë të merr një pjesë në emisionin tuaj dhe të mos bëja të gjitha emisionet që do të më propozonin. Mendoj që ky juaj është një emision serioz, mund të flasim pak, mund të themi gjëra interesante në lidhje me punën. E zgjodha emisionin tuaj. Ju falenderoj me gjithë zemër, shumë do thonë që Krasta e dinte këtë, po e kërkoi me qëllim që vinjet i bënte një kompliment. Çka nuk është e vërtet, për të vërtetës. Pyetja e fundit. Si operoni ju zakonisht? Jo në Francë, po sidomos kur jeni në vende të tjera dhe vini në skenë një dramë ose një shfaqje të rëndësishme për vendin. E ndërtoni shfaqjen, e shihni premierën, e ndërtoni shfaqjen dhe largoheni dhe nuk e shihni premierën, shihni disa premiera, mendoni që në Shqipëri keni gjetur një piktakimi interesant që do ta sjell Erik Vinjen edhe një herë tjetër në këtë vend për një tjetër projekt? J'espère. Shpresoj. Dua të them që ky projekt do të shkojë edhe në Francë, do të prezantohet në një festival të rëndësishëm teatri në muajin nëntor dhe do të luhet edhe në Paris, në Teatrin Palaz, në 14 nëntor. Është hera e parë që Teatri Kombëtar Shqiptar do të luajë në Paris dhe jam shumë krenar dhe shumë i lumtur për këtë. Kam shumë besim tek trupa e Teatrit Kombëtar, janë aktorë absolutisht të mrekullueshëm, shumë profesionistë, janë njerëz që janë të aftë dhe për autokritik, pra dhe për vetë korrigjim, të vazhdojnë të punojnë, edhe kur të largohem unë për projekte të tjera, ata do të vazhdojnë të punojnë. Ne kemi mbritur krejtësisht në fund, unë më vjen shumë keq që nuk di ta flas gjuhën tuaj, di vetëm një krijimin tim që kam përshtypje nuk qëndron nga pikpamja gjuhësore, po që është ndërtuar për miqt. Il n'y a que le montagne, je ne rencontre pas. Unë nuk e di sa kuptim ka. Erik, shumë faleminderit që ishe në Tiranë. Na i ke bërë të dielën më me përmbajtje edhe më të bukur. Merci à vous. Bon, faleminderit juve. Isha vërtet shumë i nderuar. Faleminderit, neve dashur teleshikues do të falenderojmë Blertën që ka përkthyer në mënyrë të shkëlqyer simultan. Mbas pak minutash e kemi bërë gati, do të ndryshojmë studiet ndër të tjera sot. Më besoni, në qoftë se fjala pianist virtuoz vlen për diçka dhe në televizion dëgjohet shumë çka që jo domosdoshmërisht del ashtu, siç ndodh minuta, unë po ju them që nga ajo që pash në prova, Robert Bisha është një pianist virtuoz, i cili improvizon në mënyrë të guximshme, të jashtëzakonshme të kisha thënë. Mos u largoni se pas pak jo vetëm ai, por edhe Almenda me trupën kanë sjellë një tjetër atmosferë baleti. Pas pak minutash.